Reshjet e burrës që ranë mbrëm qenë të papritura për shkak të temperaturës së ngrohtë që kanë mbretëruar këto ditët e para të pranverës. Por megjithatë, institucionet kanë qenë të përgatitura për këto reshje edhe të tjera nëse do të ketë. Kështu tregon përgjesi për shërbime emergjente në komunën e Ferizaj, Skënder Kurti. Duke pas parasysh që tash jemi veç në stinën e pranverës kemi hy, po nuk është ndonjë befasi se të pas parasysh edhe vite të tjera që kemi pas reshjet burrës, edhe pas hyrjes në stinën e pranverës, kështu që edhe kjo burë mram nuk na ka befasuar, shte që me thonë, po ne jemi konë të gatshëm me kompanit, kemi për cilë gjendjen dhe në urë të vona, kështu që ndërprerit e burës dhe moti që është i nxehtë, temperaturat që janë të larta, dhe nuk ka pas nevoj për të intervenuar në teren. Të gjitha rrugët në Ferizaj kanë qenë të kalueshme pa vështirësi, teksa kompanit e kontraktuara kanë qenë të pranishme në teren. Nuk ka pas vështirësi, për arsye që domthonë temperaturat kanë qenë të larta, me ramin e burrës ajo vazhdimisht shkri dhe nuk ka shkaktu domthonë probleme gjatë komunikacionit që është zhvillu. Kemi pas herave tjera reshje të burrës dhe prap presim se është herët, mund të bje borë, po kompania që është kontraktuar me komunën, fakt kompanit që janë të kontraktuara, ato janë të gatshme dhe në çdo kohë jemi duke përcjell gjendjen domon për motin. Ndërkaq në raportin 24 orësh të policisë rajonale të Ferizajt janë raportuar 10 aksidente, prej tyre 5 me lëndime, teksa janë shqiptuar 125 gjoba.